Dërgoj, tani do ta ndryshojmë krejt temën, sepse do flasim pak për efikasitetin e vaksinës gripit dhe jo vetëm, ndaj Covidit, jemi në një periudhë çuditshme. Kjo është arsye që do të lidhemi drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara me Arban Domin, e mirë njohur, drejtori i zhvillimit vaksinave pranë GeoVax. Mirëmëngjes, kërkojmë djesë, sepse e dim që tani është janor të parë. Mirëmëngjes, dhe uroj që hëna mos jetë shumë impenjative, se do jetë me pak orë gjumë, apo është zakon që ndodhë për herë? Jo, për mua nuk është jam i orëve të vona. Ne, për nuk është. Mre, kulli e te. Jemi më të shlirë, tani. Flasim për, ju e dini që vaksinimi me detyrim po kontestohet edhe në Shqipëri, pak më vonë do kemë studio Altin Gojën, ma dje, për këtë punë, por është hera e parë që në Shqipëri ka një lëvizje NoVax, nuk para ka NoVax, nuk ka pas në Shqipëri, ne i kemi bërë gjitha vaksinat. Brezion po, se nuk është se diskuton dhe do të këtë gjë me shokun e në verë, po edhe më vonë e në bërë vaksinat. Tashmë duke të shkryuar një gjë e tjilë. Dhe flitet për një vaksin tjetë, që është vaksina e gripit sezonal. A duhet bërë vaksina e gripit sezonal e shpytja tani? Rekomandohet fuqimisht që të bëhet, për së pari është logjike të dy dhe SARS-i, COVID-i, dhe gripi, virusi influencës, janë viruset të rrugës e frymarjes. Gripi dihet nga gjithë që sezonin e ka në vjeshtë dhe në dimër, dhe derisa COVID-i është rrotull, për më tepër dhe COVID-i është një koronavirus që kryesisht është më i përhapur dhe më i fuqishëm në nivelin e infektimeve gjatë të njëtës periudhë, do me thonë logikisht, për më tepër, jo më larkë se këtë muaj në datën, diku nga data 5 tetor, në revistën Nature është publikuar, si të thuash, është provuar rëndësia dhe efikasiteti i vaksinës e gripit në kushtet aktuale. Në këtë studim është shumë, nëse do më lejoni një minut, sepse është e rëndësishëm të kuptojnë qytetarët dhe ju në studio, dhe më thënë rëndësin e bërjes e gripit. Ata e ka studuar në 4 grupet të ndryshme mish, dhe të cilët i kanë vaksinuar ose jo me virus, me vaksinën antikovit, vaksinën e gripit paraprakisht, ose vaksinën kunder Covidit, dhe pastaj i kanë infektuar një kohësisht me të dy viruset. Dhe kafshët të cilat kanë qenë imunizuar paraprakisht kunder virusit të gripit, kanë dëshmuar një mbrojtje shumë të lartë me simptoma shumë të lehta, dhe vdekshmëria ishe pothuajse zero në këtë grup, në krahasim me grupin e pavaksinuar, ose bilezde me grupin e vaksinuar me vaksinën koronavirus, por jo me atë të influencës. Do me thënë, vaksina e gripit të ndimon jashtëzakonisht shumë në rast të infektimi të një koshë me influencën, me virusin e gripit dhe me COVID-in. Dhe do të rekomandoja dhe është rekomandushme për të gjithë, veçanërisht kuptohet si në çdo rast individet më vulnerabël, ata me smundje shoqëruese, moshat e thyra, por unë personalisht dhe shumë specialistë të tjerë rekomandojnë për gjithë qytetarët në moshën të paktën 50-55 e sipër. Po, në fakt e kjo pjesë deshat ndalen pak, ju thoni rekomandohet, po jemi në një situatë jo normale, nëse më herët ishin të përcaktuara grupe të kush dhe bënde vaksinën e gripit, një situatë normale. Flas, tashmë që kemi Covidin, pandemin, situatë është pak sa më ngatruar. Gjithë njerëzit pyesin nëse mund të bëjmë vaksinën dikush që ka kaluar Covidin, dikush që është vaksinuar më herët, apo dikush që do të marri dhe dozën e tretë të vaksinës, për shembull. Edhe për këto kategori janë të rekomandueshme vaksinat e gripit? Absolutisht, dhe më thënë, pavarësisht e ke kaluar, se ke kaluar Covidin, ke bërë vaksinimin kundër Covidit, dozë partë, të dytë, apo dhe të tretë, si që thatë, rekomandohet që vaksina e kundër gripit të bëhet nga të gjithë, veçanërisht nga moshat 50
55 e sipër, pavarësisht nga kushtet e tjera të vaksinimit në raport me Covidin. Atëre, unë po e bëj pyetjen konkretisht. Për shembull, përpara në fundjavë u aprovua edhe në Shqipëri doza e tretë për grupet vulnerabël dhe për moshën e vjetër. Tani, këta njerëz cilët do shkojnë, për shembull nana ime, do iki, do bëj dozën e tretë. Që do i bëj Pfizer, shpresoj, sepse dy dozat e para i ka pas Sinovac. A mund ta bëjnë në të njëjtën ditë edhe vaksinën e gripit apo duhet të presi? Jo, mund ta bëjnë në të njëjtën ditë, nuk ka asnjë problem. Nuk interferojnë me njëra tjetrën. Nuk interferojnë, nuk japin pasoja temperatura të larta e kështu. Vjetne nuk e kemi diskutuar fare vaksinën e. Mund të japi temperaturë si çdo vaksin tjetër, po jo më shumë nëse i bën të dyja. Edhe diçka tjetër, vjet nuk e kemi diskutuar fare këtë punë. Po fare. Domthon, kjo do të thoshte që Covidi e mbizotroi situatën dhe tashmë virusi Covidit është më i dobët dhe po shfaqet edhe gripi sezonal. Ka mendime të ndryshme, por mendoj që janë dy elemente. Së pari, gjithë vëmendja u përqendrua ke Covidi dhe shumica e simptomave, siç e dini, janë në disa raste të ngjashme. Dhe mendoj në shumicën e kohës se ishte Covid, një element. Elementi i dytë ishte qytetarët ruheshin nga Covidi, në një të kohë ruheshin dhe nga gripi, se transmetueshmëria është e ngjashme, kontaktet e afërta, mungesa e higjienës, dhe në një farë mënyre edhe mbylljet e ambienteve të mbyllura, lokalet, e kështu me radhë, do me thënë, ndimon të masat ndaj Covidit, ndimonin dhe masat ndaj, të njëtat masat ndimonin dhe ndaj gripit. Po, elementi tjetër ishte që kryesisht vëmendja ishte përqendruar tek koronavirusi dhe nuk mendoj shumë për gripit në atë kohë. Zoti Domi, në një kohë kur vaksinat po kthehen me detyrim, qoftë për të udhëtuar, për të pas Green Passin, qoftë për hyrje në auditore, lidhje me studentët etj., për personelin shëndetësor, arsimor dhe jo vetëm. Në këtë periudhë tani, pas kaq kohësh të kaluarit situatës pandemisë dhe me Covidin vërdall, mendoni se edhe vaksina e gripit duhet bëhet me detyrim? Unë jam kundër çdo detyrimi të çfarëdo lloj vaksine. Për arsye se është individuale, është trupi i gjithë secilit së pari dhe së dyti, si vaksina e kundër Covidit, ashtu dhe vaksina e gripit, nuk janë vaksina 100% të sigurta që eliminojnë infektimin, por ndihmojnë në masë të lartë. Do me thënë, jam kundër detyrimit, në gjithë llojet e vaksinave. Ju jeni etikisht kundër, apo nuk e mbroni teorinë që ai që është pro thot mirë ti që nuk e bën sepse do lirin tënde, po unë që e bëj që taksirati kam të smuren për te? Kjo është një pyetje shumë interesante, sepse është nuk është thjesht etike, është pikërisht kjo pyetje që bët ju. Është absurde të pretendohet që një i vaksinuar, që konsiderohet i mbrojtur, të mbrojet nga një i pavaksinuar. Sepse përse bëhet vaksina? Dhe aqë më tepër e dim që dhe në muajt e fundit është vërtetuar plotësisht që dhe të vaksinuarit mund të infektohen dhe mund të kontaminojnë të tjerët. Por avantazhi i të vaksinuarve është për veten e tyre, sepse do t'a kalojnë në mënyrë shumë të letë. Do me thënë, të detyrosh tjetrin të vaksinohet është, për mua është e papranueshme, jo vetëm nga ana etike dhe qytetare, po dhe nga ana shkencore nuk ka ndonjë avantazh përveç individit, jo për grupin në të cilin dhe komunitetin ku ai jeton. Atëherë, këtë që sapo thatë, me siguri do ta shkëpusin në kontekstin e intervistës dhe do ta përdorin njerëzit cilët janë kundër vaksinimit me detyrim. Njëri prej cilëve. Jo, duhet më fal të them, un jam për vaksinimin vet, jam i vaksinuar. Jo, këtë nuk e vëm dyshimin që jepa për vaksinimin. Por problemi është që kur bën masa dhe rasti me që përmendët dhe pasaportën e vaksinimit ose pasaportën e gjelbër, ishte e logjikshme në një farë mënyrë muaj më përpara kur mendohej që të vaksinuarit nuk e transmetonin dhe nuk infektoheshin.
Në momentin që flasim, të dyja këto ka rënë poshtë. Ndimon në krahasime të pavaksinuarit, po prapë është e lartë, si shkalla e infektimit të vaksinuarve, ashtu dhe transmetueshmëria. Do me thënë, nuk ndryshon pasaporta praktikisht, teorikisht kishte vlerë muaj për para, po praktikisht në momentin që flasim nuk ka ndonjë avantaj. Nëse nuk po të flasë për paradoksin e Green Passit, sepse ju e një shkencëtar, ju e një marë gjithë jetën me këtë punë, ndërkohë që fruti i punës tuaj, që është vaksina, që ju e rekomandoni ta bëjmë, në aeroport vlerësohet nga një policë. Qofse ai polici nuk është zi me grunë, a dite, kalo. Qofse është zi me grunë, s'kalo. Kjo është gjithë shkenca e botës varet nga i policë. Po tjetë policë në verit italisë të nëzini jetën, po tjetë policë diku nga qëndra apo jugu italisë, të tajtë kalotë. Të një ajtë e zgjithë e këtë punë. Pra ndaj është absurde, në me thënë dhe nuk ka vlerë në fund të ditës, nuk të kryon asë një mbrojtje mbi atë normale. Do të themë, më falë, si bo. Unë nuk doja themë emrin se kam e njohë, është i njohë rrimë. Por një nga policët dhe një nga pikat kufitare të Shqipëris, muankua të aman për këtë, thënë, a kanë bërë, thënë, mjek, thënë, unë tani duhet vërsoj edhe të smurët me tumor, edhe ata që më mashtrojnë, edhe ata që bëjmë vaksinën dhe ata që kanë bërë PCR-n. E qëfar jam unë, thënë, ta bëjë këtë gjëtha, dhe rrimë, thënë, me turnet gjata për të vërsuar pikërish këtë gjëtha. Nuk ka ku të shkoj të reguaj sinqert me mua. Zoti Domi, një ndërhyrje të fundit, për njerëzit cilët duan të bëjnë vaksinën e gripit, dhe nuk e kanë me merak për të bërë, por janë skeptik përsa i përket vaksinave të Covidit. Pra, janë, nuk po them bështetës të teorive konspirative, po janë me pjesën që nuk duan të vaksinohen, pak të një me detyrim. Mund të themi se qëfar ndryshimi ka vaksina e gripit me atët Covidit? Jo vetëm nga efektet ansore që mund t'japi, që mund t'jenë shumë t'leta, një skuqe lokale, apo një temperaturë e letë, po në përbërja, apo në ato që mund t'siel në organizmin e gjithë se cilit, për ata që janë skeptik, frasë? Së pari, për sigurin, vaksina e gripit i ka kaluar jo thjesht fazat e testimit në mënyrë normale, po është e njëra vaksin që përdoret për dekada, dhe ka bazë proteinike dhe nuk ka as bazë virale, asë bazë mRNA, jeshtë thjesht bazë proteinike, dhe nuk ka asë një problem për sigurin është absolutisht e vërtetuar, nuk kapse të ketë frikë. Për kështu se thoni ju, atër e bjetë kemi frikë për vaksinën e Covidit? Jo, është një debat që vazhdonë, dhe si qdo gjë, mund të flasim e atë që dihet në këtë moment. Vaksina e gripit, si që thash, e ka provuar vetën për 10 vjeqarë. Ka, 10-ra vjetë, dhe më thënë, nuk është se është e re. Nuk është e re, dhe më thënë, është vetëm bëhet gjdo vit duke u përshtatur varianteve të rejat që ndodhin gjdo vit, po si teknologi, si përbërje është e njëjtë. Vaksina kundër Covidit janë disa loje, duhet jemi sinqertë me qytetarët, deri tashi nuk ka indikacione shqetësuese, por asgjë nuk ka 100% sigurin jetë, dhe aqë më pak në mjekësi, duhet flasim e faktet aktuale, për këta arsye, është, dhe për më tepër, është, si dy elementet, unë i përsëris gjithmonë, e thamë dhe më për para, për derisa kjo vaksin, nuk është një vaksin sterile që quhet, që eliminon plotësisht infektimin, dhe aqë më tepër transmetueshmërinë, si që janë vaksinat që kemi bërë në fëmijë, ose që bëjnë dhe sot, bëjnë një herë në jetë dhe ke mbaruar. Këto vaksina kanë vërtetuar që mendojë muajt e parë do ishin shumë më efikase për një kohë gjatë, po bazë 6 muajsh nuk janë më aq efikase. Do me thënë, bërja e kësaj vaksine duhet, në këtë moment, vaksinat e ekzistuese duhet përsëritet, që personalisht jam totalisht kundër përsëritjes vaksinave, ndoshta doze 3, po doze 4, doze 5, jam totalisht kundër. Ade, një pyetje e fundit. Juve vetë, nëse këtë punë do të kishit ju ndorë, po fantazojmë një pushtet absolut të kë arbandoni. Do të lejonit që të vaksinoheshin fëmijët dhe të vaksinohen të rinjt të cilët duan të krejnë familje, duan të bëjnë fëmijë,
Kaq. Edhe gratë 7 zanë. Flasim për vaksinën e Covidit. Po, po, gjithmonë për Covidin. Po e filloj nga dy të fundet se që janë shumë të rëndësishme dhe flitet. Përsa i përket, flitet për sterilitet, që vaksina marë në mund shkakton sterilitet. Është absolutisht e pamundur. Përsa i përket grave të shtatzanë, ka pasur dhe është vërtetuar që ka vaksinat veçanërisht Pfizer dhe Moderna, ndikojnë në ciklin menstruacioneve të femrës, që do të thotë që ka një ndikim në ciklin hormonal. Por është e përkohshme. Dhe për këtë arsye, rekomandimi për gratë 7 zanë, imi është që të presin të paktën 3 muaj, më e mira është presin 5 muaj mbas gjatë 7 zanis për ta bërë, dhe për ato që duan të planifikojnë të ngelin 7 zanë, ta bëjnë vaksinën 3 muaj përpara 7 zanis. Ta bëjnë, po të kenë parasysh për siguri një hapësirë kohore, po për ta bërë, ne rekomendojmë. Edhe tek fëmijët e rekomandojmë, kjo është e gjitha. Ke fëmijët unë nuk e rekomandoj, për arsye se çdo medikament rekomandohet kur ka nevoj pacienti. Në rastin e fëmijëve, të paktën e përsërisht deri sa dihet me variantet aktuale, infeksionet janë më të ulta se të rritur dhe për më tepër, shtrimet në spital janë shumë të ulta dhe vdekshmëria shumë e ulët. Për fëmijët në studimin Amerikë është 0,65 fatalitete për 100.000 fëmijë. Dhe me thënë është praktikisht është zero. Dhe kur një pacient në këtë rast fëmija, vaksina nuk do t'i bëjnë një avantajsh të madhë, pësë do t'i ajapësh, nuk ka mjek që të thotë mere këtë ilaç, nuk të bën keq, po dhe mirë s'të bën. Mirë, atëre, prof, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, uroj që të zërë gjumi, në fakt, ju gjithmonë rekomandoni që s'duhet parë televizor, s'duhet parë smartphone i para se të flësh, jo më të flasësh në televizor, me jetë. Me mund të lexoj pak dhe më zërë gjumi. E, po, mirë, mrekullim. Shumë falenderit. Shumë falenderit.